Gjend Bushpeva, faleminderit Gendi, faleminderit orkestra, kemi ardhur në pjesën e dytë të emisionit, siç e shikoni e kemi titulluar Har Shqip, sepse si pura asaj nismës blesh Shqip, edhe në këtë studio janë tre shefa kuzhine të cilët janë mbledhur në një nismë për të, le themi, për të modernizuar dhe për të paraqitur në mënyrë më moderne, më kontemporane, ta quajmë kështu, pjata tradicionale shqiptare. Zonja Stefta i premtova që do e bënte ndryhyrjen më njëherë pas publicitetit, po ta jap fjalën. Faleminderit. Unë të thosha këtë që përveç komplimentave, do me thënë që i bëjë të tre shefave, do thosha këtë që të bësh një ndryshim të tjilë, jo ndryshim, sepse këta nuk ta ndryshim, po të vim në kohë. Ndryshim i madhë? Do të thotë, po, unë e imaginoj ndryshim të madhë. Ndryshon koha, kalojnë vitet, dhe përsëri do të ndryshoj, do kalojnë vitet do të ndryshoj, por do thosha që duhet i jemi, besoj këta e kanë parasysh, njohës së mirë, të asaj originale që ne duham të bëjmë ato moderne. Baza. Në qofë se do të njëni mirë, edhe ju besoj e keni studuar të gjë, atyre vërtet që do të vinim në kohë, por nuk jam për ato tendenca të cilët për shëmbu. Mund të bëjnë një tavë kosi, do të bëjnë moderne, vëndë dy lule shtrydhe dhe është tavë kosit. Këta nuk mund të bëjmë. Flasim për këta. Më kërish pra, unë ju përruzoju. Nuk të bëjmë tave kosit. Jo, tave kosit mund. Mund të të falë një salc me në në gjik. Një kresën në gjik. Jo, unë nuk të shumë miru be. Dhe kam shumë të qartë mendimin tuaj. Që të jemi shumë qartë. Nuk bëhet laf për të bëtë qudira që ti të shkësht dhe të habidesh. Bëhet laf, pra ne e thashim fillim fare. Shumë e rëndësishme. E gjithë kjo, këtë që ne po përpishemi të bëjmë, jo vetëm ne të tre, po, si në thashme, dhe kjo është nisma, po brënda saj është gjithkush që do, nuk bëhet laf për të bëhë këto të qudira. Këtë që po bëjmë nësot e ka bëhë bota 30-20 vjetë për para. Në më thënë, por, pa më njanuar historinë, pra, nuk e më njanojnë do të recetën bazë. Thjesht ajo do të cilët në një formë e cila mund të shërbet natyrshëm në një restorant bashkohor. Por, nëse, thash, mandi është një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë, përveç edhe mandit, unë gjithë tyre viteve kam pasur... Mos e merr me të mirë mandin, se mandi është ndryshe, se folon me mandin. Unë kam pasur edhe kontaktet vazhdushme me ata që sot mund tjenë edhe 80 vjeç, që kanë gatuar 50 vjetë për para, edhe
ata që kanë hedh, si thosh, ata që drejtonin dikur guzhinën në Shqipëri. Por ata respekt maksimal. Dën një nga ata që unë e takoj me shumë dëshirë dhe me shumë qejf, mbas edhe rrallë sepse ai nuk ka shëndetin, nuk ka moshën, më fal, shëndetin e thash gabim. Është Qemal Gjeli, një nga është një kavajs i mrekullueshëm. Them kavajs sepse është ai e thot dhe me qejf që unë jam kavajs i mrekullueshëm. Ta dëgjosh Alban, nuk ke nevojë të dëgjosh asgjë tjetër. Lëre ato të flasë. Ai flet për kuzhinën e gjithë Shqipërisë apo të kavajs? Nga cepi në cep. Do të kabunin aty zot nis. Nga cepi në cep. Unë se kabunia është kavajs. Ta thot, jo, jo, atë të bunë nisë. Është, shiko, shumë shumë e rëndësishme në gjithë nisëm është që nuk do ndryshohet, nuk do ndryshohen elementet që përbëjnë recetën. Baza, baza me një fjalë. Po një shembull, kolet lutem. Një atava e dhes, për shembull, si mund të vi? Ja po të them unë diçka. Ne kemi bë disa, ne kemi bë disa të tilla, sepse nuk është e para sot. Ne kemi qenë në vende ndryshme. Unë kam qenë në Itali, kam qenë në Izrael, kam qenë në Finland bashkë me përparimin. U ftuam nga një shkollë kulinarie në Finland. Ishten 18 shtete të ndryshme të botës dhe duke gatuar shikoi edhe në auditorium nga të gjithë. Dhe ndërkohë flisnim dhe çuam 4 receta. Të parën bëm një sup zarzavate me troft. Ne zarzavate dhe supën zarzavate po thyse mos më thot njëri tash që nuk e ham në shtëpi, domethënë kemi ngrën që kur kemi qen bebe. Jo se ham vetëm ne, hahet kudo në gjithë botën. Morëm troftën, po jo troft, morëm troft të ujrave të thotat, valbonës. Malcis Gjakovës, këtë pjezonë. Malcis Gjakovës. Edhe shëqyruam një sup zarzavate shpije me një karakteristikë. Përdorim finokun e egër. Finokun e egër e keni gjithë bregun kryesisht në Vlorë, etjere, etjere. Pa më varsisë se ne nuk e përdorim, ne që kemi qenë qyteti, shko atje në Vlorë, pyet fshatra dhe dhe e kanë përdorë gjithmonë. Bushin qingjin. E kanë përdorë gjithmonë. Bushin qingjin, thotë. Aromatizusi pa pari, pa imaginus, aminoacide pa fund. Shpërbën edhe një qëtë qingja aromat gjitha. Morëm pjatë të dytë, bëm një oriz. Pjatën e Gjakovës, në talë Gjakovës, të bëtë me oriz, qumasht dhe me mishë qingji. Po e ndrëm konceptin komplet mishë qingji dhe bëm me gjuën e qingjit, sepse gjua do një zirje nga dalëshem, po merë kohë në gatim. Dhe më thonë, është pastru, është rafinu e gjitha. Dhe më thonë, ishte diçka që i shumë i pelqej. Sepse në urdikët dhe Europa, devon kanë në shumë i mikrovala dhe me salama, kuptën? Një, nuk e kam vetëm ashtu. Vetëm thjesht, ne jemi të bekum, se pëndëryke koli dhe shi, ne jemi të bekum në shumë gjëra. Dhe më thonë, neve Britanikët, Skandinavët, Evropa Veriore dhe Qëndrore, në shef më adhurim ke pjesa e guzhinës, sepse jemi vëndi bekuar. Jo vetëm ne, po gjithë mes dhe jo është një vëndi bekuar. Në bas klimës ne kemi det, kemi mal, kemi tok, kemi shpez. I kemi gjitha të tonë një superfajë. Ne problemi jo në kryesor ka qenë aji që neve nuk ja binonim. Pra ndaj dhe unë them respekt për ta njërës, i maqë pak ingredient, ma ta ustalar të vjetër një theshtë, ma ta shefa guzhine që unë dhe Kolju kemi qenë fmi, dhe kemi qenë në shkollë të dy, 14 vjetë. Shkonim në prato praktika tona, edhe na dridheshen legjit e këmve kur fliste në djesë të pastë shefi Hotel Dajtit. Kur fliste me radhë që ne i të ndalin, të shim turni gonave dhe turni tjetër, që ishin njërës cilët ishin artista në guzhin, me ingredient minimalist, dhe këtu është për t'ingheqë kapelen atyre njërësve cilët me tërmënd, filluan dashje pa dashje, po e them, një revolucion kulinar në Shqipëri. Dhe aji revolucion, që t'ashtë është evolucion, sepse revolucion nuk e bëjnë tre persona, aji revolucion bëhet në bazë gjërë, nismëtarët mund t'je 1, 2, 3, revolucionare zonja Tefta, e cila nëzori në pa që ne kemi guzhinë. Ka e revolucionare pa fund, evolucionarët janë ata njërët cilët guzhojnë dhe guzhojnë në përdit shmëri. Do me thënë, une kam këtu, kur është hapur dikur Shqipëria e pas një vitet e 90, që ka qenjë skami total një ingredient, që nuk ishte mishë në pazar, nuk ishte pulla e tjere tjere, u hapën 4-5 pika që ishin referencat restoranteve Shqipëri. Mbyllë ishë turizmet e vjetra të gjithë se nuk ekziston, nuk funksiononin, vetëm me turshi dhe me gjërat gatshme, që i merin dhe vendosin për pjata, sepse s'kishin. Referencat ishin, mbaj mënd, Berlini atëri që u hapë, pa dashu t'i bëj pjesë e reklamës, u hapë Petrella, dhe u hapë... Francesi për restoranti poshtë. I, s'ka qenë s'ma dhe fare, qa francesi. Pas taj dhe, më kryesori, këtu është për t'i hequr kapelën ati personë me një guzim të pa imaginushëm, në ato vitat mbrapsës Shqipëris, një personi cili, për mendimin tim, i ka dhenë shtysë dhe shkasën kryesore, të asaj që i quet restoracion, gastronomi dhe pas taj kulinari shqiptare,
ka qenë vetë Krembardha, që hapi pjacën, i guxim, i pa imagjinueshëm investim për atë kohë, në Shqipërinë e super varfër, dhe ngritja aty ku duhej. Qa guzhinë e kishte brënda? Guzhina shqiptare ka qenë referenca, pas ta ka qenë tendencet italiane, e tjere. 100% italiane ka qenë pjacën. Kemi qenë në mundial që me tonë në pjacën për atë kohë. Pjaca ka qenë historikisht që nga dita e parë, ka pas shefa italian 100%. Kemi bërë luftën e mundial me pjacën? Vinde e kremi hante udrat. Bravo, por që, mund garën dhe rastin e kremi vinde hante atjetën, sepse ata i kishtë italian. Leta e kremi hante atjetën, sepse ata i kishtë atjetën, sepse ata i kishtë atjetën. Shqipria tere ka qenë te i mase... Ju e mbanit pjesën tradicionale. Te i mase e ngopur me tradicionale dhe te i mase e jetur për përëndimin. Për hapjur, absolutisht. Me atë që themi europiane që në fillim, sepse kanë qenë shumë gjëra cilat në naturkonin. Një detajt vogël. Kuzhina otomane, një profesor, studius i kuzhinës otomane, e ka vendosur kuzhinën shqiptare si kuzhinë tipike e zonës tonë. Pra është kuzhina shqiptare, të cilën e identifikon me 4 kolona, e identifikon si kuzhinë shqiptarve në buzët Adriatikut, me flinë, me tavën Elbasanit, Elbasan Tava, mëlqit e shqiptarit, edhe një katrës për në vjendësht. Po pra mundi, kjo është problemi. Do me thënë, buzat Adriatiku dha si loj peshku. Sepse ka një... Kjo është problemi, kjo ka qenë joni. I kemi kjo është pinë ndetit për disa faktor, por që të moskesh peshkun në pjatë, nuk do të thotë që si e me kuzhinë me zërtare. Unë majmën në artjo të vjetë, që do që në vjetë peshku tu. Gjesë drek dark peshku. Ku ke ditin. Por ka shumë vëndën bozë s'ka ndetë. Për cilës kohë i referojmë, pra. Qëfëse do flasim për kohë, flasim për historinë. Qëfëse do flasim për receta, mund të hymë në shdo familje. Në kohët historike, ka ngjarje të cilat të detyrojnë të moskesh, ashtu siç në vitet 60, ty të hoqë prona private dhe dil nuk kishe më mundësi të zhvilloje kulinarin tradicionale, po more drejtim totalisht drejt ushqimit social, të hoqë vaj u lirë, të hoqë mishë, margarina, që ndodhi në vitet 90, po këto ndryshime të afruan ty me dedin, atë që të bëri varfëria, atë që të bëri, kur erdi Indra Montanelli, tha, që është kjo është Shqipëri, këtu pas ka më shumë kënet se tokë. Në gjithë bregun, malaria, e detyron të fshatarin të njithëshe në zonat kodrinore. Pa, diskutim për mëndër. Në Vlorë, në 1912, ti kishe vetëm 2 varka, dhe italiani që bëri statistikat, tha, për t'i bërë qefin, po i shkroje ani e peshkimi. Ishin vetëm 4.000 banorë. Statistikisht, në sensusin e parë që është bërë në Shqipëri nga zogu, ekonomia shqiptare furnizoi 12% nga peshkimi shqiptar. Ky pesh nuk konsumoj në Shqipëri, problem tjetër. Po është një problem tjetër, përpunoj, thaj, në formën e gjërave që shohim etjerë etjerë, dhe ka qenë një ushqim bazë i cili ne nuk e kemi pas, shiko filmat shqiptarë. Por për të nxjerrë nga ajo ekonomia e vendit, neve nxjerrnim. Nga sensuset po them, gjërat janë statistikisht, mos ta rënë në shkollë, peshkanin në shkollë të shtetit. Po pra, po anim liçenin, anim në shkollë, anim apo. Peshkun e kemi ngrënë ne. Ke koronën nga zona e Brezit, kemi ngrënë. Se kemi kaq domethën referencë ke ditë sa e kemi. Peshkun e kemi ngrënë. Tjetër gjë se si nga liçenin. Po ne po them. Se te peshku pastaj ka marifete sa të duash, po. E kemi italianët e zonave të Brezit, ne kemi se gjithë sa rrafia dhe lëvizja. Natyrisht, kallamarin jo. Kallamarin, ne kemi pasnjor. Në vitë 70. Në Tiran në atë kohë e diun që zinin radhë njërzit për të marë sardele. Sardele dhe rëmën gjallë. Lije oktapodi aty dhe kushton dhe më lirë kilje oktapodit se sa sardele. E, kur në shifëshin komëshit me arkat, në doshin në mërnim. Në në anim, në në që që zona ka që, naturisht që një pjesë e mirë nuk kanë në atë periud peshkun, po nuk e, Gjakova ka pas troftë në gjithmonë. Troftën, lyshin, kamlyshin, gjilën, në qëta peshë dhe lumit. Së të bëj asë për të ngrënë. Së pa flasë për Gjakovë. Së të shkove, nga prejardhen që janë, po gjithmonë nuk është e tendenë, të ashtë nuk prekim detës, du të gatuim, asë të hajmë ushim detit. Për shemë, lëkja Austrinë, që Austria gatuin ushimin e detit shumë ma mirë se ato vendet që në litë edhe kanë traditën detë, më thonë. Po pse? Po pse sepse gjermanët dinë me gjithë me patatën në rritë. Kurse tash edhe nërdiket nuk bën kuzhina daneze, suedeze, apo finlandeze, bën kuzhina nërdiket. Ka bën kuzhin zonale, komplet, zonë bën. Edhe ata sa dinë pas spanjelve, unë thama, pas italianve, franceve, ata kanë bën identitetën kuzhin. I iken pastave, i iken foja gra, i iken shumë sena. Bën me ushimet e pyllit, me këpurdat, sepse...
Ti televizën Skandinavi. René, në fakt e bërë. René Recepi është atje apo? Revolucion. Po jo, nuk është vetëm Esa. Nuk është vetëm René Recepi, do të thënë. Jo, them ai që njohim ne dhe që e kemi edhe përmburje. Duhet ta kesh më shumë përmburje ti Faru, po që është atë tani jo. Kulinare të saktë, të cilat mbështet me buxhet, që gjuna nuk e di domethën, nëse ka një segment i cili quhet ministri, drejtori e tjerë e tjerë, të mbështetin nisma tilla, nuk krahasohemi ne me vendet nordike. Ata kanë pasi mbështetje pa imagjinueshme. Po them vetëm aty. Kan pasi shtys pa parë. Un mbaj mend, histori që ndodhi në Spanjolinë së madhe me ardhjen e Tony Blair, i cili një nga revolucionet që bëri Spanjë, te masë shumë në skamje, po them përgjithësi popullsisë, jo them shtetit. Shteti vetë popullsisë përgjithësi, që njerëzit sa joshin e tjerë e tjerë. Kur jep të them, kur jep një shtys të pa imagjinueshme Ronela, një personi që qeve si Picasso e kuzhinës vet, që përfaqësoi edhe kur ka marr Barcelona lërat olimpike etj etj, ka qenë nga personat e zgjedhur, domethënë çfarë rëndësie jep natë njeriu, që ishte Adrià Ferran. Ti ja bitesh me këtë njerëz dhe domethënë me tërmend, ky zanat sa thoj themi tha zonja që parë që është me tërmend një zanat i cili mirë paguhet, është i vlerësuar, janë njerëz me potencial të paimagjinueshëm, një në gjithë botën, por është dhe një zanat i cili ndaj besoj ndaj se besoni, por kjo statistikisht e vërtetuar, është një zanat i cili babai nuk i haron prindrit. Babai djalit. Pse? Sepse një zanat me rrezikshmëri pa të mase të lartë në të gjitha drejtimet, në lodhje, në raskapitje etj etj. Hyn barazvlefshëm me zjarfikset, me fermerët etj etj. Është një zanat i cili të raskapit, të merr mund dhe fizik dhe mendor dhe kreativ, por mbi të gjitha atë që ne e quajmë potencial zhvillues. Unë jam shumë dakord. Vetëm dua të shtoj diçka për fat që pasioni i superon gjitha këta. Pa diskutim. Se pasioni për punën që bëjmë ne, me të vërtetë e haron lodhjen, e haron edhe pajtosh me atë që fillon të mungon. Këtë punë bëhet di shumë mirë. Familjes, dhe me thonë, ndaj fëmijut tënd, që është gjithmonë sa më pak prezent. Një flashback të vogël lidhje me rivizitimin e ushqimeve kështu. Kone e fundit prezentova të restorani ku operoj une, që bapin version modern. Me thonë, konsumimi që bapit në Macedoni është Mas që baba një racion. Në gjithë venet e ishtrijes, ta di që qëjë Bizant i vjetër, qëvap. Një emër me... Peskavic. Jo, qëvap i dhe në boshnjakot. Qëvap i dhe në sërbet. Qëvap. E, qëvap i dhe në boshnjakot. Qëvap i, qëvap, qëqi, qëvap, loj, loj, gjua, ta... Hymë në guzhinë në bëkani. Të njëtët ingredient, dhe me thonë, për kundrë si qepa e kuqe, në vetë që ta hamë komplet, dhe me thonë, të gjallë kështune, me një loj teknike, e bëm që ja nëzorëm pakës aciditetin, që mos kemi masëndi... Me shplari totali 24 orë në ujën e ndimit. Dimensioni shkojtë të zvoglohet, u prezentu në 10 pika stil finger food, dhe me thone, nuk kemi bo asë një loj manipulimi, të njëtët ingredient, mirë po, jemi edhe prezentimin e kohës. Prezentimë delikat. Delikat, dhe me thonë, reduksioni edhe dimensionit, veç dimensionit, po edhe sostancës, sa kupton. Kjo është një ndërshembullje që e mora në lidhje me këtë... Se këto janë referencat pikërisht. Ne do i shkojmë për bazë traditës, po duke ushtur ka jo që quhet racionalizimi që sakt i ushqimit. Dhe me thonë, një pjatë ideale është ajo që ka çevapin, ka të salatën e bregut, ka 5-6 gjëra të cilat kombinojnë një pjatë shumë sakt. Kjo është gjëja më e mirë, merr gjithësihet dhe merr kalorit. Rreth 4 vjet, ka rreth 4 vjet që një grup Vis Albania në nën logën e Slow Foodit ka ndërtuar arkën e shijes. Në arkën e shijes po futen të gjithë produktet dhe recetat në rrezik zhdukje, ato tradicionale shqiptare që kanë lidhje dhe me prodhuesit e vegjël. Më thon, ajo që tham para pak për të krijuar një arkiv të vogël, gjithashtu për të rizbuluar dhe për identifikuar realisht në zonat ku ato prodhohen. Si që është rasti i Mishavinës. Altini i Mërizit më ka të reguar për një loj djadi që i ka vajtë. Mishavina, të cilën nuk është gjëndur dhe... Jo, vetëm në atë zonat, Kelmin. Ka dhe një gjysëm, mund tjetë edhe në një mal në zonat e Turqisë të largët, dhe unë nuk them që ka arë që andej, se mund të këtë shku kjo andej. Por, si që kanë shku, si që kojë Skënderbeu, që Igu dhe erdi, ose si që erdi Boza që andej, ose si që ka shkuar, një nga antipastat më të mira turke, mëlqit e shqiptarit. Që në gjdo tavolin, në gjdo të rjes me ze, atë e ven mëlqit e shqiptarit. Mëlqit e qingit, futur anuj, me pak qep, e tjera, e tjera. Para ki rras konkret në Kosovë, djathin e shore, të Armandë,
Djathë sharrit domethënë është djathë që është tip lloj kaçkavallit. Është një djathë që nuk konsumon në çdo racion. Njerëzit e keç kuptojnë perceptimin e djathës, sepse kit djathë që është ditor, kit djathë që është për antipast, kit djathë që është për degustim. Ç'do të thotë? Te djathi sharrit është djathi gjirkasës në shije. Po ai është i marinuar me lëngën, po që është shumë i njelmë. Ka krip më tepër se tjetër, sepse kripa ruan qëndrueshmërinë e djathit. Edhe duke se djathi i pjekur, domethënë është në malet e sharrit, onës prezenit, domethënë, sepse punohet nga qumshti i deleve. Ka do martesa si pjatë e katërt, pjatë e katërt ju kujtua Giginos. Është mish orizi. Mish orizi. Po, po. Mish orizi që e klasifikon ai si pjatë ajon, e cila është nëna e të gjithë piramidës së tavave me oriz që bëjmë ne. Po si është kjo mish orizi? Një nga pjatat që ai insiston është pjata tava e Prizrenit, që ai e ngre. Po tava e Prizrenit si është? Mish me oriz me erza. Jo, një kuriozitet kam, se ti jeton më shumë Gjermani tani. Ka një pjatë gjermane që të pëlqen? Ka, po a mund ta them këtë pjesën dhe më pas do ndalem te pjesa e kuzhinës gjermane se nuk ka vetëm. Po jo, vetëm apo nuk ka. Ka një makë leberkes, ka. Mos zhvillim, domon ka lutë të butë në orë. S'kishin mish për ambot persh nga patata. Edhe pjesa e kulinarisë gjermane ka përshtypjen që lidhet paksa me historinë gjermane. Gjithsesi, doja të ndalesha vetëm te kjo pjesa Alban, se është shumë e rëndësishme. Kur kuzhin mirë. Shofa shefat gjermane në sot. Kur ne flasim shefat gjermane, kuzhina mi fit gjermane, se shefat gjermane tani. Jo shefat gjermane. Okej, me që jemi tek pjesa e kuzhinës gjermane, kjo është obacët. Është tipike, është një veta theme, një tip salce, ndoshta që përdoret më shumë në Oktoberfest, por jo vetëm. Është një bashkimi, shefat mund të më ndihmojnë, se unë kam vetëm me shije, janë 4-5 lloje djathrash, edhe është ajo salca që në përgjithësi gjermanët e përdorin për të lyer bukën, ose broqen që e kanë ato, ose Weisswurst që janë salqicet e bardha, tipike bavareze. Tjetër kemi schnitzel nga Gjermania, që kanë përshtypjen që të gjithë schnitzel. Në Kosovja kanë bënë Skënderbeg, që perandorisë austro-hungareze. Kanë përshtypjen që në zonën veriore të Gjermanisë përdoret. Ka diçka të më dhe, për themë për Austrinë, se për të zotria për Austrinë, më falë, se për ndërprejë, më falë. Ja, këto janë Weisswurst, që janë salqicet e bardha bavareze, bashkë me me bukët tipike. Këtë janë zajiret e tyre. Tipike. Zajireja nuk është loj gatimi, zajireja është mundësie dikujt për turaj të ushqime në kusht atmosferike të vapës, si që kanë arabët, ose meksikanët, ose si që kemi në shumë të stotë. Edhe ushqime të shpejta, dhe me tyra. Me gjitha të kam përshtypje të në mos të gabu dhe në emërtin, se ato i kanë të pak sa dhe të vështira, kemi një Sauerkraut. Është lagra e zirë në birë, me utull e tjere tjere. Sauer Braten ishte një loj mishi në zonën e rinit që unë e kam provuar, një mish që ma shpjegon të ai guzhinjeri gjerman dhe ma tha, ne gatuam në thartësirë. Tani nuk e di se shefa duhet ta kuptojnë. Ideja ishte që ndoshta e gatuajmë këtë pjesë në gjërat e thartë për të jeshur atë. Mos e marinojnë, me limon edhe me kshu, ndoshta. Megjithatë, që ka paka shumë si kjo, si zajre e ulqinit që e merrin marinarët me vete, mishi në vaj edhe si quhet ai, lloj mishi. Gjithë peshkatarët e mesdhetë kanë pasur atë. Peshkun ose mishin e fusin e marinonin dhe doni pjatë me çka konkurrente. Mishi tjetër merrin anije pastaj. Dallojmë edhe këto recetën tjetër, Lapskraus, që këto kanë pikërisht të bashkimin e mishit me pataten në mënyrë si blender, si përjedhin një vezë të skuqur, e shoqërojnë me qep, edhe shoqërojnë me panxhar të kuq. Edhe këto e kam provuar. Megjithatë, gjermanët kanë një shprehje Alban, nëse ty të pëlqen të ushqesh rënd, atëherë ty të pëlqen Gjermania gjermane. Sepse ata i kanë ushqime. Kusht atmosferike, është kusht me shumë yndyrë. Dua të dalim vetëm këtu 5 minuta ose 1. Jo, 5 shumë. E lëm pas publicitetit edhe fitojmë kohë. Publicitet rikthehemi.